Mirëmbrëma miq, mirë se vini në Euronews Albania. Na takon fakt edhe data 31 me njëri tjetrin. Sot nuk do të ishit me Euronewsin që feston me këtë tryezë që na ka ulur me njëri tjetrin për të biseduar, por do të ishit me Rivion. Megjithatë u treguan të mirë drejtuesit në Euronews dhe ja dhanë pushim sot Jonida Shehut, të cilën e kemi në tryezë. Mirëmbrëma Jonida, mirë se vjen. Faleminderit. Jo vetëm me Rivion, po edhe me Barometrin. Vendi Seka, analist, mbledh në fakt edhe komenton gjithë statistikat e Barometrit. Mirëmbrëma. Dhe Nevila Dervishi, redaktore, mirëmbrëma, mirë se vjen. Mirëmbrëma. Sot dhe ishit duke bërgëzuar me njerëzit tuaj të familjes. Po do t'i bësh përveç kësaj mund t'ishim edhe në transmetim. Mund t'ishe edhe me Rivion, nëse nuk do t'ishte nata ndryshimit viteve, nëse do ishte një ditë normale. Në fakt, ditën e djeshme ke qenë transmetim. Po, edhe të pardjeshme. Edhe të pardjeshme. Në metën gjithë fundjava e këti fund viti, në metën ka takuar fundjava e programeve që ne kemi, zakonisht në agent të programacionit, e premte, e shtu, e djel, filloj me Barometrin, pas taj vazhdoj me Rivion, po sot e ndruam skemën. Ju kapi ju mbyllja e vitit? Ne na kap gjithmonë. Po hopra. E pra. Jo, vitin që, që kaloj në fakt nuk ju kapi ju? Ne ka kap. Ashtu ju kapi, ja? Mos janit. E ke këmbën e mbarë se 2023 e kam përshtyve. Ne nuk e konsiderem dhe kaj të mbarë në zyrë. Se mojti. Përshu një qefi baki esh në përfesta në transmitim. Po, ok, e kemi zgjedhur edhe... Si ka qënë 2023 për Nevilën në këndvështrimin e saj, për Rivion edhe për Barometrin? Intensiv, fundjavat në punë, i vështirë, intensiv, presioni lartë, po, besoj që ja kemi dalë. Ka patur një ngjarje për fundjavat, kanë qënë fundjavat më të ndezura, apo kanë qënë javët më të ndezura? Në fakt kemi pasur ngjarje. Po, madje kur i komentonim, duket sikur madje kishte koleg në Euronews apo drejtues në Euronews që erë pas erë, domethënë mendonin që me shaka që ne diku kemi një bashkëpunëtor që na tregon ngjarje të rëndë si kapsolla. Fundjavë, që ne ti kemi ekskluzive, po kështu ka rastisur. Viti nisi me ngjarje gjithashtu me ju. Pra, fakt, ky vit ka qenë gjithë i mbushur me ngjarje. Po, si do ta ndanit ju në tre mujorsh? Kush ka qenë tre mujorsh? Lajmi i tre muajve të parë, lajmi i tre muajve të dytë. Me ndanit dot, e ka marrë politika, e ka marrë aktualiteti, e ka marrë bota. Bota shumë pak, dhe Nevila mund të më... kujtoj në një moment, ose mund të më plotsoj, të më korrigjoj. Në mos gaboj, me ngjarje nga bota në fundjavë kemi pasur vetëm ditën e fillimit të shpërtimit të luftimeve në Gaza, në Izrael. Ngjarje të tjera kanë qenë, në mos gaboj, në eksperiencën tonë Euronews, kemi paraprirë vetëm luftës së Rusisë në Ukrainë. Gjatë këtij viti, jo, nuk kemi pasur fokus për ngjarje nga bota, përveç konfliktit Izrael-Palestinë. Pjesa tjetër ka qenë më së shumti arrestime, procese, dosje që kanë rastisur në fundjavë, kryesisht ngjarjet kronikës. Ngjarjet e kronikës. Që përfshin, po, nëse do ta përshkruaj 2023-in, më korrigjoni. E ka marrë. E ka marrë vëmendjen spaku, proceset, arrestimet, detaje që kanë të bëjnë me ngjarjet e kësaj natyre. Bën blend ti në një analist të review, si jep në një kritik, jep në një mendim, fleta, po asgjë. Është vetëm barometri në përsebën të ndë me Jonidën. Po e si shpo, po që gjoj edhe diskutime për syve sepse përgatitin gjatë javës edhe për fundjavë. Pa diskutim që shkëmbej në ide, po që është shumë dinamike dhe unë e perceptoj të sfiduse dhe gjë. Është shumë sfiduse. Dhe par nga jashtë, unë besoj që punë vështirë. Në fakt, barometri është tashmë një simbol i Euronewsit. Duhet a themi, komentohet, shifrat i merren gjithmonë, ka një lloj besueshmërie të madhe tek kushdo. Ata, sidomos që janë madje aktorët e politikës, i referohen shumë. Por review-ja nisi me fundjavën, nisi me sfidën. Programet e fundjavës janë besoj të vështira kur vjen puna të ftuarit. Po ju keni pasur të ftuar shumë të mirë, intervista ekskluzive. Si ja keni bërë, dhe me thënë, sa e vështirë është për shohën që të vi ftuari në fundjavje? Shko, sfida më e madhe e fundjavës është që ti të kesh mundësi të zgjedhësh në bazë të ngjarjes, të zgjedhësh të ftuarit. Ndonjëherë ti vendosesh në dilemën të ndërtosh diskutimin në bazë të ftuarve që kanë mundësi të jenë në fundjavë
të ngeshëm apo të... Të mos jenë larguar, mos kërë një pushim. Të mundshëm për të ardhur në televizion, se kryesisht fundjava do apo s'do është për kohën tënde personale, për kohën me familje. Ne kryesisht targetin e të ftuarve kemi njerëz që kanë javë të ngjeshur dhe njerëz të angazhuar dhe sigurisht që në fundjavë nuk do pretendosh që të gjithë do t'i gjesh të mundshëm për të ardhur edhe për të që në biseda televizive, por nuk e di, kemi gjetur një gjë të mesme. Domethënë kur ka një ngjarje që është shumë e fortë, të paktën në review se në barometër funksionon komplet ndryshe. Ne mundohemi të marrim protagonistët, duke qenë se ngjarja ndodh ato ditë dhe në fazën e parë ti nuk e mundsi të bësh shumë analiza në lidhje me ngjarjen. Okej. Okay. Mundohesh të kuptosh pak më shumë detaje në lidhje me dinamikën e ngjarjes, sepse ka të bësh e keni frikën ju të konsumit, pra që gjatë javës të konsumuar një temë ose po, presioni i parë. Po, ajo është kur ti zgjedh një ngjarje që nuk ka ndodhur atë fundjavë, kur ngjarja ka ndodhur shpejt. Të premten, po themi, apo të shtuna, apo në njerë dhe të djelen një orë për para transmetimit. Ne kemi shumë të thjesht se mundohemi të mbetemi të protagonistët, të cilët nëse ngjarja ka ndodhur dhe i përfshin, nuk mund të jenë me pushime fundjavë, dhe më thënë janë përfshirë, kështu që është me thjesht për në. Në cilin rast, në vila e keni ndryshuar ju skaletën një orë për para transmetimit? Sa shpeshë? Po të përmër të punë një orë është variant i mirë, mund të edhe të remorë. Jo, mos ja thutë ka. Të fundit fare ka qenë në Berisha, arestimi jam bërë Maltezi, Rinas, një orë për para duhet a themi që një ndër një një orë. Më ditë qka më të minus, në 7:30, do të thënë kemi marrë njoftimin, në 7:30, dhe në orë, dhe në orën 8, duhet kishim gjithë qka gati. I ndruat të ftuarit? Të gjitha. Të gjitha? Të gjitha. Në këtë lloj rasti, për shembull, si reagojnë ftuarit kur i thuaj që të dua për një... Mirë, kuptojnë, absolutisht. Shkop, të thash është, kur janë protagonist, për shembull, nëse ti do flasësh për njerëz që janë të përfshirë, ti do marrësh avokatin, do marrësh dikë tjetër që është i atashuar me ngjarjen, ata e mirë kuptojnë dhe të ftuarit e kësaj kategorie e din shumë mirë çfarë është ngjarja, janë të interesuar të dalin, të flasin, të japin versionin e tyre, ata e duan median për medium për të folur me publik. Se ngjarja, le të themi, ka të njëjtin interes që ka për publikun edhe për ta. Për të dhënë një lloj mesazhi ose për ta trajtuar ndryshe. Kështu që nuk është e vështirë me ata, as me ata që ti u thua, shiko. Pra ju jeni ndrojmë plan, kështu që po po. Prandaj me këto situatat e stërmësuar. Jeni stërmësuar. Kjo është një nga kushtet kryesore për të. Si shkon kjo dyshja juaj? Dhe pastaj do të thuaj se për dyshën me Blendit. Jo, për treshën me Blendit, se treshën. Po mirë, dakord, po tani. Po tani ke një bashkëtorë tjetër. Në rregull, patjetër po. Me Vila, si është punoshti me Jonidën? Dëgjoj, unë doja të thoja atë që ja kam thënë Jonidës dhe shumë të tjerëve që na kanë pyetur neve. Ke parasysh atë dashurinë me shikim të parë. Ashtu ka qenë. Po ka qenë me Jonidën, domethënë. Dashurinë me shikim të parë. Dashurinë me shikim të parë. Një tjetër redaksi. Jo në këtë. Jo në këtë. Domethënë ne kemi punuar në të njëjtat ambiente, në një televizion tjetër, bënim gjëra krejtësisht të ndryshme, punonim me stafe të tjera. Por shiheshim në distancë në redaksi dhe kuptoheshim që kishim të njëjtin puls, kishim të njëjtin interes për ngjarjet. Dhe her pas here gjenim kohën kur pinim ndonjëherë cigare në ndonjë moment pushimi për të kuptuar a mendonim njësoj për ngjarjet dhe për mënyrën si duhen trajtuar edhe si duhet punuar edhe kuptuam që funksiononin njësoj. Një gjatësi vaje. Mund të ishim pa, mund të ishim një ekip i mirë. Nuk ka debate me një të dy? Ka shumë. Për çfarë po debatoni më shumë? Po, Shumë shumë shpesh. Në çfarë situata është? Pasioni që përfshihen për krijimin e një teme, dhe mënyra se si analizojnë, mënyra se plotësojnë njëra tjetrën. Pak është kështu sikur gjenzën e njëra tjetrës të njëjtën duket. Po ta duhet që të jenë të kundërta, ti mendon që duhet të jenë të kundërta në analizën tënde apo duhet të jenë kaq të ngjashme? Po varet nga lloji i bashkëpunimit, varet pse për çfarë flitet. Për shembull, në barometër ne kemi eksperiencë tjetër, vinë dy eksperienca komplet kundërta.
Po për arsye se është lloj menduari ndryshe. Unë nuk kam venduar televiziv. Nuk e njoh televizionin në sensin që të kuptoj se si duhet dalë një produksion i mirë. Edhe pa diskutim, Jonida, Nevila kanë shumë eksperiencë këtë gjë. Ndërkohë që besoj që zotroi pjesën tjetër. Edhe pikërisht kjo martesa midis të dy perspektivave është debat i madh. Debat i madh për arsye se asnjëra palë nuk tenton që të qëndrojë tek ajo që ka mendon se janë pikat porta të asaj perspektive, për shumë perspektivës televizive, ndërkohë që unë kam shumë të rëndësishme për shumë. Më thoni ju një... Për shumë numri slajdeve. Numri slajdeve. Ti do më shumë, Jonida dhe Nevila duan më pak. Pa tjetër, sepse besojnë që lodhen qytetarët me gjithë drejtën. Ato duhet të jenë sa më të thjeshta, ndërkohë nga ana tjetër mënyra se si renditet një temë e caktuar, duhet që vetë slajdet të regojnë pak logjikën edhe arsyetimin, sepse qytetarët vendojnë atë lloj mënyre, në mënyrë që mos lëmë hapësirë shumë për spekulime, edhe për vështirësu diskutimin. Edhe ky është debati i madh. Për arsye sepse është vështirësia e madhe që të përmbledhësh një temë që është komplekse, një numër të vogël slajdesh që të vinë thjesht, edhe që nga ana tjetër diskutimi në studio të jetë standardit më të lartë. Si ja bëni ju për temat që të bëni një analist kaq të mirë të barometrit? Po është punë e madhe. Sa kohë ju duhet? Diskutimi për temat. Se ka shumë njerëz që thonë që janë kurioz, thonë për një javë e përgatisin çdo gjë këta për një temë. Po. Do një ideja është e tillë që në përgatitjen e një ankete, anketat janë mujore. Po. Edhe për shkakun le të themi nga mesi janarit për mesin e shkurtit. Bëhet përgatitje përpara i bëni plan? Po, pak a shumë 10-15 ditë përpara. Sa është po edhe në terren. Do mos doshme për mbledhjen e zonave të tëra. Minimumi do 2 javë për mbledhur zonën tëra. Dhe përgatitet një anketë ku diskutohen temat dhe këto janë objekti diskutimit tonë edhe një grupi më të zgjeruar për faktin që cilat do jenë 4 temat e arshme, sa do jenë tipike aktualitet politike që kanë bëjnë drejt për drejt lidhje me zhvillimin politike më tonë, po sa do jenë dhe temat tjera cilat jo do mëzëshmërisht kanë këtë lojë karakteri. Dhe kjo është diskutimi madhë. Profilohet. Sa për shumë mund të ndikoj Marasi, nëse ju e bëni një anketim sot, e nisni që sot, po ndodhe arrestimi i jamar Burmaltezit, apo mund të ndodhe edhe vendimi i gjykatës për Saliberisht. Në të njëtën ditë që jenë në transmetim për diçka tjetër për shumë për para. Për shumë, ju bëni notat pozitive dhe negative, ose vendimi pozitiv për një lider apo për një tjetër. Ndikon një vendimi tillë për shkak të opinionit për një ditë. Ka dhe realitete, do të thonë reagimesh. Kur ndodhin ngjarje të mëdha, për shkak të siç mund të jetë zhvillimi me spakun. Po. Njëri është reagimi imediat për ngjarje. Po përgjithsisht nga eksperjenca, jo vetëm këtu, por edhe në vende të tjera, qytetarët kërkojnë pak kohë që ta tresin një zhvillim. Nuk është se reagojnë në guadin e 2 orëve. Jo gjithë qytetarët janë kaq të informuar dhe kaq afër realitetit dhe aktualitetit saç është televizionit. Dhe kërkojmë pak kohë për ta tretur një lajm caktuar, një zhvillim caktuar, dëgjojmë perspektivat ndryshme dhe unë kam përshtypjen që ne shkojmë eksakt në momentin ku është tretur si fenomen. Ata e kriju një opinion. Ato fotografojmë. Të trëmbin të shifrat? Në çfarë sensi? Numrat, pra ndonjëherë të trëmbin. Jo, është në mënyrë kompleksë. Jam mësuar. Shikoj, vetëm Blendi nuk e trëmb. Ah, pra, se tani këtu do të kuptoj. Ty sa të trëmbin ose ne vjen sa të trëmbin. Më përpara për shumë mendoje për një, a ka raste që ti mendon për një temë të caktuar dhe ti thua do dal kështu rezultat. Shiko Flori, ne kemi një mënyrë të menduar, ja tha pak Blendi përpara, të formatuar në raport me ngjarjet. Nëse ti punon në televizion dhe bën, po themi, intervista, edhe do të prekësh pjesën njerëzore të personazheve, ti formatohesh ashtu. Po. Dhe ti fillon të mendosh kryesisht ashtu, se ajo është një punë që nuk është vetëm gjatë orëve që ti bën intervistën. Ti mendon gjatë gjithë kohës ashtu. Në momentin që ne bëjmë ngjarje, ne mundohemi të formatojmë mënyrën e të menduarit për të kuptuar ku është e vërteta. Pastaj, kur kalon në regjimin e të interpretuarit të shifrave, që ishte eksperiencë totalisht e re për neve që nga viti kaluar me barometri, po. Ti kupton që ka dhe një mënyrë tjetër të menduarit, që është të mundohesh të kuptosh realitetin. Ku të ka surprizuar ty barometri? Në cilin sondazh? Në të gjitha po. Të viti për shkak. Mua nuk më gjen dhe shumë të surprizuar se ne jemi në proces ditë pas dite. Mundohemi, domethënë ne jemi aty edhe ku Blendi përgatit anketën. Temat çfarë do prek kryesisht. Nga një opinion personal që ti thua nuk ka më mendje që do rritet kaq shumë negativiteti te një figurë e tillë. Po. Ndërkohë në sondazh del që është i lartë. Gjithmonë ka një mendim që kemi ne dhe pastaj një ballafaqim ti mendimi me çfarë mendojnë qytetarët. Të gjitha janë surpriza. Të gjitha? Të gjithmonë ka surpriza. Përgjithsisht është dinamike. Në mendim ti mendon në një formë, ti mendon që përgjigjet do dalin në një drejtim të caktuar, ka gjithmonë surpriza. Ka një surprizuar ti Nevila. Të gjitha herët besoj.
Unë të patëm për vete. Thuaj një sondaj. I fundit, nuk mund të them i fundit, po i pari këtë sezoni ka qenë, ose ndoshta edhe nga... Për cilje rast të se rikuton? Ka qenë matja për Spakun, që dimte, po, që dimte si institucioni më i besushëm. Ek, pra, pritshmërit për Spakun ishin befasuse. Nuk e prisi? E prisja në një farë forme, se ti arrin të mendosh dhe të perceptosh dhe të kuptosh nga gjithë vala, që Spaku mund ketë një rritje, por kur e pam pastaj, se sa doli vërtet në ndeshje. Që dinte ti, po pra, që je në fakt, domethënë duhet të dish ta lexosh, domethënë patjetër aty duhet gjithë ekspertiza e blen diçka një jetë që merret me shifrat dhe të nëse dikush e lexon dhe thotë Paku ka një mbështetje 26%, thotë 6% është asnjë gjë. Po ta shohësh pastaj me institucionet e tjera, është që janë shumë më pak, ti kupton që në krahasim me institucionet e tjera dhe me besueshmërinë që shqiptarët kanë përgjithësi edhe të matur në kohë, në vite për institucionet në Shqipëri, performanca dhe rritja e besimit të SPAK-u ishte realisht surprizuese. Duhet dish ti lexosh. Po surpriz për numrin më të ulët që ju nuk e keni pritur në besueshmëri. Po kush ju a ka dhënë? Pra nëse SPAK-u ju ka surprizuar për përqindjen e lartë që ka patur në besueshmëri. Në këtë drejtim nuk është se kemi patur ndonjëherë surprizë. Se këtu tek ne s'ka besim për. Po jo, pse ne me vërtet s'ka besim. Këtë mund të ta shpjegoj Blendi më mirë akoma. Përgjithsisht po, përgjithsisht surpriza që unë shikoj nga qytetarët ose përgatitjen e një emisioni është për shumë partitë politike që kanë besim minimal të njerëzit. Edhe ka një lloj konotacioni negativ në mënyrën se si perceptohen për totalitetin e vetë. Edhe pse ne jemi gjithsesi ne i votojmë në mënyrë sistematike dhe është interesante të fotografosh këto kontradikta të shoqërisë. Pra si shpjegohet që janë të vendosur në këtë lloj pozicioni kur vjen çështja e sjellja, pastaj të pëlqyeshmëria për sa i përket aspekteve të tjera, apo vlerësimi i punës për disa të tjera, është një komunikim sistematik me shoqërinë. Pse është kaq i qëndrueshëm barometri? Si e mendoni ju? Pse është kaq i qëndrueshëm gjatë vitit? Pse është kaq i qëndrueshëm në besueshmëri? Në besueshmëri, në vazhdim të sondazheve. Ose pse e mendoni ju se vërtet ka arritur një pikë, domethënë që njerëzit e presin matshmërinë e barometrit? Shikon, në Shqipëri është shumë e vështirë që ti të kesh besim në një produkt ose në një aktor që do të thotë është kështu dhe jo kështu. Përgjithsinë e vëmë çdo gjë në diskutim. As tek asnjë gjë nuk besojmë verbërisht. Mbas është natyra jon, konfirmohet kjo pjesa e besimit që kemi ne në përgjithësi si shoqëri, te institucionet, tek të tjerët. Blendi ta shpjegon pak më mirë, siç na shpjegon ne her pas here në zyrë. Yes. Kur dhe shumë thjesht edhe në mënyrë të plotësuar me të dhëna të marra në kohë edhe të konfirmuara në kohë. Kështu që është shumë e vështirë të ndërtosh besim tek qytetarët, aq më tepër kur ata janë edhe publik i një medie. Fakti që ti je konsistent gjithmonë dhe konfirmon pak a shumë të njëjtën besueshmëri në matje dhe në momente shumë të rëndësishme, ku luhen, askush nuk është i besueshëm. Të gjithë mendojnë që nëse ti thua këtë, dikush të ka bler nga njëri krah, po nëse thua këtë, dikush të ka bler nga krahu tjetër. Por kur ti je aty gjithmonë konsistent dhe je pothuajse njësoj, dhe kjo ballafaqohet edhe me realitetin, me rezultatet e zgjedhjeve apo të tjera, nuk është një gjë e thjeshtë, por mesa duket barometri ka krijuar, jo me shumë kollajmit, po themi po, me vazhdueshmëri. Me vazhdueshmëri konsistent në kohë. Kohë kanë qenë reagimet më të forta në sondazhin që ju keni nxjerr? Reagimet e kujt? Reagimet e atyre që janë bërë pjesë sondazhit. Po kanë disa lloj. Reagimet janë shumë dimensionale. Se ju kanë marrë telefon? Jo, me të drejtën personalisht. Ne nuk sa marrin. Ne vila të marrin ti telefon. Jo, që është vërtet është për të theksu, që me të drejtën shumë të lirë nga mënyra se si kemi vepru edhe nga pikpamja e këtyre ndërhyrjeve. Jo, kam tek ndërhyrja, po e kam, ndoshta. Po të impaktit të reagimit, që se kam dalë kaj. Kemi disa situata, për shumë ka situata që gjithmonë njëra palë është e paknaqur. Me prioritet të lartë. Ka dhe situata ku gjithë palët janë. Kush është më e paknaqur në këtë vit? Përgjithsisht opozita, përgjithsisht, po dhe majoranca është shumë sensitive në temat të tjera. Thjesht për përmbledhur diçka që ne më pishme të kombinojmë
Së është 3 vjetë projekt, një anarë, po 3 vjetë projekt, edhe investim. Ne përpishme të kombinojmë saksin, jemi shumë kujdesshëm edhe jashtëzakonisht të vëmendshëm që truhet një standard saksie maksimal brenda kapaciteteve tona. Dhe kemi teste zgjedhje për këtë gjë, janë kanë qenë 3 palë zgjedhje që kemi arrit kapim rezultat, kemi pas rezultate shumë të mira në punën tonë. E dyta është konsistenca që u tha, vazhdimësia të bën që të kontrollosh vetën gjithashtu, edhe ti jesh prezent edhe të jesh edhe në kontakt me shoqërinë. Nëse ka zhvillime të caktuara, ti duke i fotografuar më mirë sistematike, nuk je surprizuar, nuk habitesh. Qartë. Edhe treta është që përgjithsisht nuk kemi vija të kuqe, në sensin që zona që nuk prekën. Te masim të se masim, apo... Gjëra të kësaj natyre. Edhe me shumë respekt për gjithë njerëzit që dyshojnë, edhe gjithë njerëzit që kanë pikpyetje, po është një ushtrim që mësohet në mënyrë sistematike. Ne thjesht vazhdojmë përpara dhe përpiqemi të bëjmë mirë të gjën që bëjmë, sepse normalisht që kanë drejt dyshojnë, kanë drejt të jenë mosbesues. Por që me punën dhe përshtypjen është spit për ne, po dhe një lloj pranueshmërie më e lartë me kalimin e kohës. Po të ftuarit vinë me dëshirë në barometër? Në faza të ndryshme, në sondazhe të ndryshme, në qoftë se ti je në periudhë zgjedhjesh, edhe ke dy palë që përballen me njëra tjetër. Dhe sigurisht ato matjet do ja do mendo tregojnë që njëra palë është më shumë në avantazh se një palë tjetër. Dhe kjo ka të bëjë me pozitën edhe me punën e tyre të drejtë për drejtë. Është pa aty është pak fazë vështirë që do të thotë nëse ne i masim dhe një palë është më mirë, një palë është pak më dobët në periudhën e fushatës, pala që është pak më dobët, pavarësisht se mund të duket si surprizë, po themi apo le të themi hera e parë që e shef nga matjet tona, në përgjithësi njerëzit që punojnë me politikën në terren, as më tepër në fushata elektorale e dinë shumë mirë ku janë, çfarë kanë pikat të dobta dhe ku duhet të punojnë më shumë. Po nuk u pëlqen që ata thuhet e vërteta. Po patjetër, është pozitë e vështirë për ta që të vinë dhe të mundohen të komentojnë apo të justifikojnë disa shifra që tregojnë mos avantazhin e tyre. Po. Kjo është pak situatë e vështirë që ne e kemi kaluar, nuk e kemi pasur. Kelia standarde është që sipas të dhënave që ne kemi dhe sipas punës terren ne kemi realitet tjetër. Ky është varianti më korrekt. Më korrekt i mundshëm. E kuptoj. Të cilën ata e shmangin nga rezultati që mund të nxjerrë për mënyrë, po, është edhe aspekt për punën, edhe pak i qenë të ftuar dhe edhe për eksperia jon ka qenë që pala që mund të jetë në disavantazh, mund të le të themi të ta ketë më të vështirë për të ardhur dhe për të analizuar shifrat publikisht. Në televizion nuk ka ndodhur kështu, ndoshta për shkak të besueshmërisë sondazhit, edhe për shkak të respektit që ata kanë për një institucion siç është krijuar tashmë barometri, nuk duan ta lënë vendin bosh, me gjithë situatat e vështira, sikletet e tjera e tjera, kanë përdorur mënyra edhe analiza nga më të ndryshmet, por kanë qenë prezent, edhe kjo është shumë e rëndësishme. Blend, si për shkon bashkëpunimi jot me Jonidën? Mirë, në mikë, sa ndër, sa është pjesë për shumë Jonida tek... Jo, unë besoj shumë pjesë. Anketat, besoj? Po, në koncert po, sepse është shumë rëndësishme me... Po, sepse është qështë ekipi. E kuptoj që është qështë ekipi, po. Po, edhe shkëm dhe... Duhet që të marrësh... Pa tjetër, pa tjetër. Ti ke një rol të caktuar që shumë rëndësishme të barometrë. Në fillim ka qenë bashkimi dy perspektivave vetëm që njëra pali ishte pjesa operacionale, jashtë televizionit, vjen e gatshme, si kërkim shkencor. Dhe pasaj hynë dhe pjesa televizionit, Jonida, Nevilla, Raldi, që duhet të akthejmë produkte. Hey, slajzit. Po, në informën në. Da, jo është punë shumë e rëndësishme dhe ne jemi shumë të lidhur për qa. Sa më shumë me kalimin e kohës, kuptohet që sa procese mund t'i paraprien edhe mund bëhen shumë mirë duke shkëmby. Edhe përsa i përket temave dhe mënyrës konceptimit të pyetjeve ndonjëherë, për arsye sepse është çështje mindseti, është çështje të lexuarit realitetit në kundërshtrime të ndryshme, po në fund fare është produkt televiziv që transmetohet televizion që duhet ti mbaj njerëzit atë përshtatet. Ne unë e them shpesh me Nevilën, Nevila mund ta konfirmoj që prezenca e Blendit në përditshmërinë tonë televizive ndryshe nga përpara. Do të thënë, ne na ka arritur dhe na ka ndryshuar, na ka bërë të mendojmë duke i parë gjërat nga sipër, po sigurisht. Edhe tek review-ja? Patjetër. Vërtet, ë? Absolutisht. Tjetër. Do të thënë, një shkollë dhe një mësim që ti nuk, do të thënë, duke punuar për ditën televizion,
Në përgjithësi ne merrem me gjëra të vogla. Një ngjarje që ka ndodhur dje, e di të përpara. E zbërthen aty, mundohesh të shuar kuriozitetin, misterin. Po s'mendon çfarë mund të ndodhë. Nuk e shoh nga sipër si Blendi na ka mësuar ne ti shohim gjërat. Pa, pa u imponuar. Po thjesht duke na treguar perspektivën si shihen gjërat, sepse puna te barometri e ka pasur të domosdoshme këtë gjë. Dhe realisht vërtet, a? Ja zonisht. Do të thënë nuk ja kemi dalë ta bëjmë Blendin të mendoj në mënyrë televizive ose në mënyrë të vogël. Po Blendi ne na ka mësuar të mendojmë analitikë madhe, po. Mua më duket shumë vështirë puna që realizoj. Do të thënë në sensin se si ka mundësi që në fund fare çdo javë është një kërkim shkencor. Ti ke dhëna që duhet të shkosh te publiku. Edhe si mund të bëhen ato dhëna sa më të thjeshta që të kuptohen thjesht duke i parë nga televizori me shumë pak shpjegim. Dhe nga ana tjetër të kombinohet me një standard bisede me të ftuar që janë karaktere ndryshme, profile ndryshme, formime të ndryshme që ka një standard shumë të lartë bisede. Se si mund të realizohen të dy proceset njëkohësisht, mund duket shumë zbuduese.